Për shëndetje miq, unë që po ju flas jam Edward Simoni, ju kujtoj që ky është kanali Vision Shqip. Mos harroni të na ndiqni pra të regjistroheni në këtë kanal dhe të aktivizoni zilin e vogël. Sot me këtë video duhet ju tregoj se si të fshim një faqe në Facebook. Për ato që kanë faqe në Facebook dhe nuk interesojnë ato, me këtë tutorial ju mësoj se si ta eliminoni. Është shumë e thjeshtë procedura. Ju kujtoj që videot ne i bëjmë për ato që nuk i dinë gjëra, ndërsa ato që i dinë nuk kanë nevojë ta shohin sepse dinë ta bëjnë vetë procedurën. Atëherë shkojmë tek faqja që duam të fshim. Gjëja e parë që duhet bëjmë është të hyjm në Facebook. Atëherë, shkojmë tek faqe që duam të eliminojmë. Unë kam krijuar një faqe provë pra, nuk ka asnjë fans. Unë në Facebook-un e kam në gjuhën në Shqipe. Klikojmë tek parametrat. Dhe këtu keni shumë opcione pra. Në qoftë se dëshironi të ndërroni pronarin faqes, pra rolet e faqes, në qoftë se do një të shtoni një tjetër person. Atëherë, proceduar që ne duham të bëjmë është të fshim faqen. Shkojmë pra këtu në fund dhe si që shikni është opcioni që mund të fshim faqen. Klikojmë fshi faqen për gjithmonë. Pra faqja u fshi. Si që shikni në këtë moment faqja u fshi me njëherë. Në qoftë se faqja juaj që do fshini ka disa fansa, kjo procedur nuk do ndodh për arsye se ju jep një mundësi, pra nuk mund të fshini faqen pa kaluar 2 javë. Ju duhet të bëni kërkesën e fshirjes dhe pasi të keni kaluar 2 javë, pra 14 ditë, atëherë ju keni mundësin të fshini faqen plotësisht. Për këtë video kaq kisha. Ju kujtoj pra edhe një herë që jeni në kanalin Vision Shqip, mos harroni të regjistroheni dhe të aktivizoni zilin. Ju faleminderit.